Vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti, Rjeti për Gazetarë të Sigurt në Ballkanin Perëndimor ka regjistruar në Shqipëri mbi 10 raste të cënimit të sigurisë gazetarëve, punojësve të medias dhe mediave, ndërsa gjatë vitit kaluar raportoi 24 raste. Blerjana Bino, përfaqësuese e qendrës CIDEV, e cila bën kërkime dhe raportime pranë Rjetit të Gazetarëve të Sigurt, thotë për Zërin Amerikës se në Shqipëri janë bërë shqetësim i madh, gjua denigruese kundër gazetarëve, fjalimet kundër mediave, sulmet ndaj gazetarëve gra, si dhe rritja e padive gjyqësore ndaj gazetarëve dhe punojësve të medias deri në dy fyshim, nga 33 raste në vitin 2022 në 73 raste në vitin 2023. Rastet që ne kemi monitoruar ndër vite tregojnë që pavarësisht se sulmet fizike, pra sulmet e drejtpërdrejta nuk janë sistemike në Shqipëri, problemi qëndron te intimidimet, te kërcënimet edhe tek presionet jo të drejtpërdrejta që vijnë si rezultat i marrëdhënieve të ndërsjellta dhe interesave të fshehur ndërmjet politikës, interesave të pronarit të medias, shpeshherë edhe krimit të organizuar. Profesorja e Qendrës Evropiane për Lirinë e Shtypit dhe Medias, Flutur Akusari, thot për Zërin Amerikës se gjendja e medias në Shqipëri po përkeqësohet në vazhdimsi. Tani është koha, thot ajo, që zyrtarët dhe politikanët në pushtet të zbatojnë ligjet, standardet që ekzistojnë në direktivat evropiane për sigurinë dhe lirinë e shtypit, duke nisur me një plan veprimi për sigurinë e gazetarëve, krahas një dialogu më të gjerë me organizatat shoqërisë civile. Siguria e gazetarëve në Shqipëri është shqetësim serioz. Gazetarët shohen, fyhen, ofendohen dhe nuk bëhet gati asgjë për të mbrojtur ata. Dhe e para të ndalen sulmet verbale ndaj gazetarëve. Lehtësia politikanëve në Shqipëri që të shohin e të ofendojnë secili që i kritikon ata është e patolerueshme edhe është e rrezikshme. Dhe e dyta të ndalet ajo që nisi si metodologjia e kasetave. Në këtë tryezë me median, ligjvënës dhe përfaqësues të ministrive që mbulojnë çështjet e sigurisë, prokurori i përgjithshëm Molsian Çela tha se ky institucion po e rrit transparencën e vet përballë medias dhe po i nxit prokurorët të nisin hetime proaktive me nismën e tyre kur mësojnë për dhunë dhe kërcënime ndaj medjave. Përgjatë vitit të 2023 ne kemi pasur vetëm 6 raste të denoncuara të dhunës ndaj gazetarëve që me sa duket kemi një diskordancë mes asaj që raportohet nga gazetarët dhe asaj për cilën në fakt bëhet kallëzim. Ka një angazhim. Çështjet merren seriozisht, tentohen hetime të kryen të shpejta. Kemi shumë çështje të cilat janë prioritare dhe pa diskutim çështja e mbrojtjes së gazetarëve, sigurisë gazetarëve është nga çështjet që duhet të jetë prioritare. Nga ana tjetër, përfaqësuesja e Rjetit Gazetarisë Investigative Birn Albania, Kristina Voko, shprehu shqetësim për ngritjen e komisionit kundër dezinformimit. Zonja Voko theksoi që ndonse në fillim kjo ide u mirëprit si një ndihmë përballë sfidave të gazetarisë dhe gazetarëve, por kjo ende nuk po shihet. Po shohim që ky komision qoftë edhe në fillesat e tij, po humbet fokusin nga ato rekomandime të vazhdueshme që ne kemi pasur nga raporte ndërkombëtare, si që janë të sigurohen për afrimin me legjislacionin ose direktivat europiane, detyrimi i vazhdueshëm që kemi për të adoptuar GDPR-in. Në tryezën mes gazetarëve, deputetëve, zyrtarëve dhe diplomatëve u theksua po ashtu se një shqetësim e rëndësishme për gazetarët mbeten edhe kushtet e punës dhe siguria ekonomike e tyre. Në vitin 2022 u raportuan vetëm 6 raste në inspektoriatin e punës kundrejt 26 rasteve që u raportuan në 2023-shin, pa haruar që shumë raste dhe sulme nuk raportohen, por ato sjellin kufizimin e vazhdueshëm të hapësirës për gazetarinë në shërbim të interesit publik. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.